Projekti Synergy Lending nga dëshira për t'i dhënë frymë tjetër industrisë klasike në Ballkanin Perëndimor e për të thelluar edhe më tej bashkëpunimin ndërkombëtar për të dhënë mundësi të tjera artistëve për përfaqësim e për të kontribuar në zhvillimin e muzikës në këtë pjesë të Europës. Përgjatë prezantimit të projektit, drejtuesi për Shqipërinë u shpreh: Mendojmë që ky projekt mbështet shumë talentet e rinj dhe instrumentistët e rinj. Dy kompozitorë nga Shqipëria janë përzgjedhur që të jenë artist rezident në dy vende. Gjithashtu dhe Shqipëria si vend pjesëtar i këtij projekti do të mirëpresim dy kompozitorë të rinj nga Beogradi dhe nga Kosova. Ndërlidhje e workshopeve të kulturës të atyre që janë të përfshirë në festivale dhe muzikë artistike është një mundësi e mirë për promovimin e trashëgimisë kulturore. Në Shqipëri ka akoma për të promovuar qendra të cilat janë shumë të rëndësishme nga ana e trashëgimisë kulturore, pra duke përmendur këtu sitë arkeologjike apo kishat e rëndësishme të periudhës baroke 1500-1600. Ky festival ishte shumë i rëndësishëm pasi u ndjedhe nevoja për të hapur një shkollë e muzikës antike. Nxitja e kompozimit të veprave klasike frymëzuar nga trashëgimia lokale e të gjitha vendeve pjesëmarrëse, si dhe bashkëpunimi i kompozitorëve të rinj, është një tjetër qëllim i projektit. Ne kemi përzgjedhur projektet e 12 kompozitorve që vijnë nga shtete të ndryshme. Ata do të qëndrojnë në rezidenca në vende të ndryshme, kështu që ata do të kenë mundësi të njihen me kulturën lokale dhe të jenë të ftuar në festivalin ton të muzikës. Finalja e madhe e projektit do të përfshijë një tur të festivalit për promovimin e muzikantëve dhe kompozitorëve.